Përshëndetje ndër miq, jemi sërish bashkë me basketbollin tashmë në sallën sportive Feti Borova, ku pritet të nisë takimi I parë gjysmëfinali I Kupës së Shqipërisë për meshkuj mes Partizanit dhe Teutës. Ndërkohë që kemi ndjekur gjatë orëve të para pra të ditës sotme gjatë paraditës pikërisht dy gjysmëfinalet në basketbollin e femrave, e tashmë patjetër që do të kemi një final interesante nesër Në orën 16 e këfemrat, pikërisht në përballjen klasike, le themi, mes Tiranës dhe Flamurtarit. Në gjithë basketbollin, në gjithë historinë e basketbollit femrave, kjo është patjetër klasikja që gjithmonë ka qenë në majën e saj në çdo finale e kupe, kampionati apo superkupe dhe do të kemi sërish mundësinë ta shohim nesër. Kujtojmë që dy gjysmëfinale pra do të zhvillohen tashmë ditën e sotme pra për meshkuj, kjo është e para. Mes Partizanit dhe Teutës, ndërkohë që në orën 19, ashtu si që e keni ndjekur edhe nga spotet televizive në RTS Sport, apo dhe në përmjet edicioneve informative. Dhe tashmë gati për të njësur takimi, kujtojmë që edhe treshe gjykimit është zjedhur një treshe mjaftë serioze, kujtojmë me Gentian Cici, Ervin Koqi dhe gjithashtu gjyqtari tret asistenti pra Alaraj. Ka njësur tashmë takimi me këtë gjem të parë. Shohim shumë I parë shpikërisit të Utës me Wilson. Pra për të gjitha skuadrat, kujtojmë që kjo fushë është asnjëse. Asi asnjë nga skuadrat nuk I zhvillon takimet këtu, sepse është një sallë e cila më së tepër mi pret në ndeshjet ndërkombëtare. Shohim Gjyzeli Gjuan, jo sakt. Në të mëndabel dhe nisit Wilson. Ja dhe Gjuajtja Wilson për 2, sakt. Realizohet CJ Wilson. Të Uda u dhejsh tashmë pas këture dy surmeve të para Gjyzeli tek Jani ndërko që duke se gjyqtari ka përshëlluar për hapa do tjetë edhe njerë sulmi të Udës pra është ndaluar me sa duke të një peshuar hapat e thënë ndryshe dhe kjo shkëm tani lasku për tre nga Celi sakt 0-5, shtu njës kjo takim e Udhej. Ka preferuar trajneri Faku pra që ka luajtur për gjithë fazën e parë, ka mbajtur dhe mbanë vëndën e dytë në kampionat. Jani, Gjuan për 3, nuk ka shnuar. Pra kujtëm që Partizani në sezon në kampionat, pas fazës parë gjëndet në faul. Faul duket. Një top I humbër dhe Gorea është detyruar të shkaktoj faull tek Lekëndrejaj. Pra kujtojmë pozicionet janë shumë pranë me njëra tjetërën. Pas I pikërisht Partizani mbanë vëndin e dytë në kampionat dhe Teuta vëndin e tretë. Goga u dhejsh është në vënd parë dhe Tirana në vënd katër. Këto janë pra dhe 4 skuadra cilat ja dorin tjenë në gjysën finalet të kupës. Shohen Kops, Fed, nuk ka rritur qënoj, nërkoj që është aty poshtu se nga goli dhe ka një faull. Këtë bygjë dhe gjira tashmë për Hysena Gollin. Rreth 10 vjetë më parë aktivizohi me skuadrën e Partizanit Hysena Gollin. Ndërkohë që më pas për shumë vitet të Tirana dhe 3 sezonet kujtojmë të bashkimi Prizrenit. Në kryrë sezoni parë pra me Teutën. Shëm dhe gjuhet e në dytë, ta realizohen një fillim I mirë të Utës me këtë diferencë tashme për 6 pikësh, 0-6, e ndë Partizani nuk ka gjithur koshin. Shëm Jani, në rrështë pasi tek strazi mirë I gjuhet e sakt, realizohen 3 pikëshin e ti të parë. Në organizatori cili pospikat të sezon të Partizani ka gjithur Minuta konkrete si që a I donë të informacion parë, ja dhe pasi Janit I bukur, lek në rejaj! O, nuk e ka shnua për të ardhur keq, se të pasi ishte I bukur. Kops, tek Wilson. Ja dhe gjuhet e ti për 2. Ndërkohë që tomi tabel. E ka marë, Gjonaj, njësët dhe njërë strazim njëri. Pra me vetëm 3 piku dhe ishte ashtë më të uta. Gjonaj. U balë ka ishte nga golin. Ndërkohë që pason tek Jani dhe do t'lua një me një me Wilson. Nërko që ka pak apsirë, por gjyqtari thot ka hapa. Dyherë me sa duket gjatë kësaj periode hapa nga Jani, cili I tregon trajneri ti që
kërkon dhe pra që të pason dhe topin jashtë zone. Si do qoftë, pen dhe njerë të kësumi të Udës me Lasun. Në një këna goli. Shohem Gorea. Në po që Lekë Ndrej ka ndërruar problem me këmbë. Në takon edhe njerë të Udës me 14 sekonda kësull. E ka marrë tashmë Hysena Golli, pasin tek Wilson. Ka një blok lartë. Wilson i cili pason tek Lasku dhe preferon depërtimin, ndërkohë që ndron duart në mundin e fundit dhe shënon me të djathtën. Golli ka dal më pas jashtë dhe duket Lasku e ka shtyr tek kundërshtari i tij. Kjo është arsye pse gjyqtari i bën paralajmërim. Që nëse do të ketë një veprim të tillë tjetër, pra do të konsiderohet i qëllimshëm e do të jepet fall teknik Lekë Ndrejaj. Strazimiri, bloku lart i Gjyzelit, Strazimiri i cili luan me kundërshtarin e tij derisa futet në zonë. Do të kenë xhirë tek Jani, pasi tek Gjyzeli. Shohën Gjyzeli që luan me Hysena Gollin, e nxjerr në cep tek Lekë Ndrejaj dhe përfundon sikosi sekonda kësull i Partizanit, 24 sekonda nuk kanë gjuajtur dot drejt koshit, ndërkohë që trajneri Partizanit, rezultati 3-8. Rikthehemi tashmë, vetëm 4 minuta janë luajtur. Edhe Partizani rikthehet në fush po me të njëjtin formacion. Pra nuk ka bërë ndryshime, mirë po dhe Teuta vjen me të njëjtin formacion. Shohim tashmë Kops. Do të kryesë na golli. Ja vjen Wilson. Dhe Kops. Ja dhe gjurë të sakë për dy. Shkëputët pak të utë tani 10-3 me 7 pikë diferencë. Heziton si të qoftë Partizani të bëjnë ndrimet dhe të aktivizojë Amerikanët. Por do të kujtuar dhe fakti që prej vetëm 7-8 ditësh apo 10 ditësh janë me skuadrë, nuk është e letë pa tjetër. Duan dhe ata kohë në tyre të përshtatën, ndërkohë që Gjona ka shnuar. Pra nga Partizani për këto 4 minuta e pak të tuajse 5 minuta, vetëm 2 koshë, një nga Strazimirë dhe një nga Gjonaj. Ndërkohë që ndalon loja, ka një faull, është Kops, i cili ka depërtuar dhe ka faull nga Gjyzeli. Ja dhe një momenti. Shohim tashmë topi do të nisë nga via fundore, ka qenë duket përpara sa ta nisë depërtimin. Edhe një topi te Kops. Wilson. Wilson pas bllokut do ta fusë poshtë, Kopesin ja pason topin ai nxjerr jashtë. Do të thotë pak e vështirë Lasku. Kërkojnë fall nga krau i Partizanit për këtë shtyrë të Laskut. Do që merr topin nga Bel Kops, ende është i rëzuar Jani nga i bryqë që ka marrë. E për tre nuk ka shnuar Wilson. Hysena Golli, arrin marrë topin nga Bel. Kërkon faull edhe Gjyzeli nga ndoshta nga Gjyzeli. Edhe një Lekë Ndrejaj, por nuk gjuan për dy dhe pason tek Gjona i cili merr përfshirje për tre. Nuk ka shnuar. 12-5 rezultati për të Uda Udhëheq. Do Wilson shkon drejt fundit, sakt. Edhe faull. Edhe faull duhet ka padur gjatë depërtimit këtij. Ndosh një goditje tek dora momentin e fundit. E shkon edhe një përsëritjen. Mirë për në funda ka quar drejt koshit. Në kërë që shkon 15-5, u dhejsh me 10 pikë ka shpër të Uta. Interesant ka qenë fakti në fazën e parë Partizani ka mundur 2 herë të Utën. Dhe bët gati dhe ndrimi parë të shmë është pikërisht Williams të skuadra Partizanit. Bët gati të ndrimi parë ka nevojnë fakt. Diçka të ndryshoj aty në parket. Shonë Gjyzeli. Dhe Gjonaj. Dhe edhe njerë Jani. Dhe sërish pra. Sërish është ndoshtë e treta herë brënda kësaj periode që Partizani ka mbyllur sulmin. Pra sekondët pa i gjuetur asë njerë drejtë koshit, ndërko që ka duar. Pra ishën 0 sekonda kronometer. Tani ka hyrë Williams dhe shullur Gjyzeli. 15-5, shohem Lasku. Ja dhe përtimi ti. Dërkoj që kërkojnë hapa nga stoli Partizanit për. Shohem Jani. Ka dy bloqe lartë. Në ndeshën e debutimit, gjuha për dy nuk arritur realizoj.
Nga Todi Shpej dhe Wilson shkon drejt fundit, e ka blokuar dhe nuk ka faul. Ndërkohë Kops ja dhe Kthesa nuk arritu shënoj, topi ta bën Williams. Ndërkohë që mos e duhet ka shkelur jashtë Williams, më që ka patur topin. Shohim tashmë, duket Shahini do të futen loj, do të ketë një skuadër më shtatë lartë Partizani, sepse ullet Jani. Shohim Kops, Wilson, Lasku, ja dhe depërtimi ti, ndo sak realizon për dy. Ja dhe njerë strazi mirë. Shohim me s'posta lekëndre në kraun tjetër. Fton aty Gjonet, mirë po. Shkon nga kraun kundër dhe blok. Teuta 19 me 7. 7 minutë është i parë që që tregon pa tjetër shumë një rjetëshëm të Teutës. E në kraun tjetër një farë. Kjo është arsye pse ka bërë dhe 2. Shahini e ka vjetur. Mjaft mirë Shahini, pasin shpejt tek Gjonaj. Dhe në fund për 2 sakt. Mjaft mirë mbrojtja e Julian Shahini, i cili e ka vjedhur gjatë rivënjes anësore dhe e ka dhënë kështu një sëmë Partizanit. Ule diferenca në 10 pikë. Se nga golli. Ndërkohë që Partizani duket me një mbrojtje zonale, nxjerr jashtë, Lasku ka mundësi për 3. Sakt realizon Lasku. Është një periudhë të parë shënd, është rezultati te Uta pra u dhëgj, por ka një Uta. Pra le të themi që ka shkuar ai më shumë se sa gjithë skuadra e Partizanit në këto 8 minuta. Shohim Wilson. Lasku dhe njerë. Ndërko pasi të kjusena goli, e kërkon Kops poshtë, ndërko që gjuan kjusena goli, sigur nuk janë kuptuar me njëri tjetërin, topi del jashtë, Lasku për 3, dhe nuk ka shnuar këtë radhe, si dhe qoftë, me shpeci 3 kundër 2, lek në rejaj. Ndërko Gjonaj, faul, faul, ndoshta kise mundësi të pason të në kraun tjetër e kise tërsisht bosh. Por, si dhe qoftë është dhenë falli gjatë dhe përtimin, kështu do të ketë 2 gjuhet e lira tashmë Gjonaj. 22 me 9. Shumë gjyëtën e parë. Nuk e shënon Gjone. Shumë të një gjyëtën e dytë. Pra ka bërë të spostim fagu duke futur Shahinin e duke ullur Janin që të nxjerë jashtë Gjonajin që të luaj ansor. Shtu luan me Shahin dhe Williams brënda në zonë të një Partizani. Pra ka i ndryshim taktik le theme, është pak më shtatë lartë si skuadër e Partizani në krasim me formacionin që e njësi në minutin e parë. Wilson pasin të kjusën a gollë. Luan një me një, këthehet më vindrë fundit, e ka blokuar Wilson. Williams në falje dhe topi ka dalë jashtë, i takon të njërë të udhës me vetëm 6 sekonda. Ta duhet nëzitojnë vetëm 6 sekonda ka kjo aksion. Wilson pason me njërë dhe kjusën a goli. 4 sekonda, ta një e kontrolon kohën, merë për si për vetë. Ndoshta nuk e kishtë kuptuar që kishtë vetëm 6 sekonda. Ty do qofë 22 me 10. Këtë në ka strazi mirë. Lek në rejaj. Ndërko dhe përtimi. E në fund është Williams dhe ka kosh personal. Një depërtimi lek në drejt, që nuk ka shkuar deri në fund. Mirë për Williams e ka ndjekur mjaft mirë aksionin. Dhe ka shkuar ai drejt koshit, duke qenë se edhe dy mbrojtës shkuan tek lek në drejt, kështu Williams ka qenë pare i vetëm aty poshtë. Gjuajtja e sakt. Pra e merë vetën tani Partizani në sulm. E haron atë ngërçin e 6-7 minutave të para. Dhe diferenca është ulur në 9 pik, 22 me 13. Wilson edhe sërish ka shënuar. Sërish ka shënuar. Edhe Wilson pa tjetër vazhdon me formën e ti për hershme. Që shënë gjdo ndeshe, 7 pik ka shënuar dherë tani, lek drejaj. I mirë dhe vërtimi. I mirë dhe vërtimi. Edhe shpullu nga kreu i majt. E ka mbështetur trupin të këmbrojse dhe më pas e ka ekzekutuar me të djathën. Dhe do jatë i gjuajtja e Gorea për 3. E ka marrë tani strazi i miri, shpejt, 3 kundër 1, Gjonaj vetë, dhe ka shënuar,
24-17 në 7 pikë është ulur tani diferenca. Mbeten 17 sekonda nga kjo periudhë e parë që mund të themi tani mori formën e dur, mori zjarr tani në 2 minutat e fundit. Shohim Wilson. Ball Trazimirit, luan 1-1, 5 sekonda. Gorea e mbron Shahini. Gorea i cili depërton, e ka bllokuar Shahini, e ka marr topin dhe jet një Partizan që shënon. Rikthehemi të ndëruar miq, kemi dëgjuar nga Soli Partizani pikërisht trajneri Fagu, gjatë ka folur për mbrojtjen, sepse shpesh gjatë gjithë sezonit kemi transmetuar Partizanin dhe është një skuadër e cila e preferon lojën e ashpër dhe mbrojtjen agresive, i ka dhënë në fakt të drejtë kjo lojë rezultatin që ka patur. Shohim tashmë Strazimir. Pasin mirë tek Shahini, realizon. Mjaft mirë Shahini, janë tre momentet të mira të tij gjatë këtyre minutave që është aktivizuar. Interceptimi, kujtojmë, i Saba Futur që e kthye në kosh, bloku në fund të periudhës së parë dhe tani koshin. Edhe është një paraqitje e mirë. Shohim se si do ta vazhdoj. Ndërkohë ja dëgjuat ja Goreas për 3, ndërkohë që ka marrë Lekëndrej. Ka diferenca është ulur tani në 5 pikë. Shohim Strazimirin. Ja depërtimi lek drejt. Pasin tek Williams shkon drejt fundit. Ndoshta pak e depruar kjo gjuajtje, nuk ka arritur ta shënoj. E pati të vështirë sepse e mbyllën në pak kopës mirë këndin. Wilson. Ja dhe një topin e cep. Gjuajtja për 3. Nuk ka shënuar Gorea, ndërkohë që ka marrë kopës në tabelë thet. I fort shumë. I reziston dhe hyrjes, po nuk ka shënuar. Ndërkohë që është ty Sena Goli. Betej ashpër aty poshtë, dhe në fund qytetar ka dhënë faull. Williams duket, ndërkohë që Fagu nuk e di nëse kamera mund ta ekuadroj, i thot gjyqtarit që ka qenë lojtari me duart lart, ja shikoni edhe një momentin e përsëritur. Ja shikoni momentin. Shikoni momentin. Në fakt ka një faull pak të dyshim, sidoqoftë kemi një ndrim, Gorea është ulur dhe Broiles në lojë. Pra për Teutën është bërë një ndrim. Parë në Sena Goli. 25-19. Shohim të dytën. Ka realizon. 26-19. Shohim Strazimir. Balka Wilson. Edhe njërë Gjonaj. Në këtë topit e Williams. Gjuajt e ti, nuk shënon. Broiles, vetë shkon, me të majtë nuk ka shnuar. Oh, kopec, pa shpartimi. Fantastike, Broiles e kalëm për gjysëm. A dy vjen kopec që shpërthe në ajer. Do të bëj një dy ndrime, duke dy ndrime do të bëj Partizani. Pas këti momenti, 28-19, Williams ka momentet njëra në mbrojtje, por në shumë ende nuk ka dhënë asgjë. Tu ndoshtë të të ndroj, ndërko Broiles e ka mbur ekuilibrin, mirë për këthejet, nuk ka shnuar, nxitohet pak, aty është Tysena Goli, dhe në fund, nuk realizon, me shpejtësi. Strazimir. So, në topit e kë Shahini. Strazimir kërkon, Shahini në fund, vetë gjuan për dy, nuk ka shnuar, pra ka shkuar në 9 pikë diferenca dhe njërë, 28-19. Ja dhe gjuhet në pasë Brown, realizon. Ka poluan me 4 Amerikanët, të utë të tani në fush. Vetëm Jusena Goli është nga pjesa e shqiptarve. Sepse shfutur për edhe Fagu duket do të bëj një zëvëndësim. Nga 3 gjuhet e që ka marrë përsi për 2 i ka shnuar. Ndërkohë që do të kemi 3 ndrimet e këpartizani. Bëhet gati, kujtojmë për tyrë edhe Perry në lojë, Jay Perry. Pra Jay Williams dhe Jay Perry janë në lojë. Dy Amerikanët pra gati sot, ndërkohë që a i është me to, oh, Williams. Shumë nga daltë, nuk arrin dot, edhe kërkon dhe të falur. Nuk arrin dot topin, ndërkohë që ullet pikërisht Williams, ullet Gjonaj, ullet dhe Shahini. Ja dhe trajneri Fagu, ndërkohë që
edhe Perri pra futet dhe debuton sot me Partizan. Shohim Williams. Ndërkohë që është futur Hamadi në lojë tek Teuta. Pra është ndryuar Hysena Golli. Vazhdon Teuta me 4 amerikanët dhe vetëm me Hamadin nga pjesa shqiptare. Ndërkohë shohim edhe se si vrapojnë të gjithë tek Teuta për t'i dhënë dorën lojtarit tyre. Brownit, ja ku është Mio Drag Baletic, trajneri Teutës. 21-30 pra, gjuhet e lira për Brown. Nuk e ka shumër të parë. Kujtojmë që vjetë në këtë periudhë paka shumë në të njëtat data, mos ja bëjnë në datën 1-2 shkurë të zhvilluar Kupa e Meshkujve. Dhe gjysmë finalja ka qenë pikërisht kjo, mes Teutës dhe Partizanit. E nëse kujtohet Teuta në pjesën e parë ka shkuar deri në 20 pikë avantazh, Partizani në periudhën e katërt e uli deri në 4 pikë, por nuk arrit dot ta barazoj. Dhe më pas Teuta pra shkoi në finale ku u përball me Tiranën dhe Tirana e fitoi kupën. Por edhe vjet gjysmë finalja ka qenë kështu, mjaft e zjart, ndërkohë 1 sekond dhe përfundon sulmi i Partizanit. Ja, pra është disa dhe heshtë Partizani djek shtu sulmi pa gjuajtur, djek sekundet, ndërko Brojles me të majtë, nuk shënon një për Jaku, vjen në fund koshi, shohen të ashtu, me shpejtësi, lek në rejaj, ndërko pengohet, ka fal, 33-21, një lek në rejaj, ja dhe një momenti, është gjuhet e parë jo e sakt, ka humbur Partizanin disa gjuhet e tjera. So, ndërkohë e dyta, asa jo nuk është e sakt, e ka marrë të më dabel Kops. Gjatë këtyre dive ose gjatë se jave, një pjesë e skuadrëve që kanë marrë pjesë në këtë Final Four të kupës, një pjesë janë stërvitur në këtë salë, një pjesë jo. So, Brojles. Ndërkohë që ka marrë tashmë me shpejtësi 20 lekë ndrejaj. Pasin Perri e ka humbur dhe e korrigjon lekë ndrejaj. Është 10 pikë diferencë tashmë. Teuta vazhdon të mbajë avantazhin, një avantazh që ka nisur që minutat e para, nuk e ka humbur asnjëherë. Ja me plus 10, ndërkohë që Shestani. Oh, vjedhja është pikërisht nga lekë ndrejaj. Momentin e fundit pason dhe Strazim një faull që duhet jetë antisportiv, shikojmë. Në fakt e kërkojnë edhe nga stoli Partizanit. Është falli Brown. Ja të shikojnë dhe njerë momentin. Është antisportiv. është antisportiv. Absolutisht. Dhe lira, pra diferenca ka mbetur kështu në 10 pik. 5 minuta mbetën nga kjo periode dytë. Janë dhenë pra vetëm 2 gjuhet e lira. Shikojnë me para, jo e sakt, shumë, ka humbur Partizani, gjuhet e tjera. Kanë humbur disa lojtarë, jo vetëm një apo dy. Pra ka humbur Lek Ndrej, ka humbur Gjonaj, ka humbur Jani, ka humbur Strazimiri. Si do qoftë, rikthehemi tek loja, pra edhe ky është një element shumë i rëndësishëm, gjuhet e tjera. Asnjë pak më parë nga të dy që kishte Lek Ndrej dhe asnjë tani nuk shënohet nga Strazimiri, kështu që janë pikë këto që do ta ulin shumë diferencën. Brown. Edhe një tek Brojles. Sërish Brown. Gjuan për 3. Brown në hekurin e parë, shkutër, në do top Janit i vjedhur. Katani, Shestani. Shohim Brown i cili pason të Kamati. Kamati në vendre fundë pason të Kops. Ja dhe gjuaj dhe Kops. Nuk ka shënuar. E shohim lufta shumë e ashpër në tabelë. Lek Ndrejaj shkon vetë në fund, nuk realizon, ka faull, ka faull, është pak e vështirë, ndoshta për Lek Ndrejaj, pasi së herë që depërton nga krau i majt, kërkon të ambyll me dorën e djathtë, dhe kjo ja vështirëson shumë depërtimin, si dhe qoftë, ka gjuhet e lira dhe, shikojmë ndërkohë dhe Brojles që do të ndrohet, dhe në lojë është Gorea, Brojles është pak ndoshta i rëmbyer nga loja, nga ritmi, shpesh shohim vetëm fituar edhe trajnerin fakt e mbrojt disi shpejt, e para e sakt, këtu diferencë tani me 9 pik, ja ku është Daniel Lek Ndrej,
Ndërkohë që bëhet gati dhe Hysena Golli. Dhe realizon të dyja Lek Ndrejaj. Hysena Golli do të bëhet gati për ndrim. Në fakt ka qëndruar disa minuta jashtë, ka qëndruar jo pak minuta jashtë. Shohën, topit e ka mati. Brown, e ka të shirë sepse ka dy mbrojtës. Topit ka del jashtë, takon Teutës. Me 9 sekonda. Një dublim i mirë aty deri tek mesi i fushës që e kanë detyruar pra Kopën dalë jashtë. Tani ndrohet Kopës dhe në lojë Hysena Golli, pra i bën trajneri Baletić rotacionet e të tre qendrave. Shohim Hysena Golli. Dhe kohë Shestani. Ja dhe gjuhet e ti për tre. Ndërkohë që vazhdo sumi Partizani. Topi tek Peri që nuk ka parë. Nga po i vinde topi me gjatë për fatin e ti në fakt se të do dhishtë një topi umbur. Është i fundit Brown i cili e godet me këmbë dhe topi ka dalë jashtë që i takon Partizani. Ndërkohë edhe Lasu do të kthehet në lojë, do të ulet Shestani. Një minutazh mirë të dielën me Vllaznin ka shënuar 16 pikë. Por tek Teuta në periudhën e parë me ato 12 pikë të shpejta që i shënoi. Shohim Gorea. Pasin te Kamati. Kamati i cili ja kthen dinjë Gorea si jashtë. Për tre gjuan, sak realizon. Shtu kemi kaluar edhe një herë për Teutën në plus 11. 36-25, 3 minuta nga kjo period. Strasmiri Cilikati, pasi, tek Peri, bukur kombinimi, Gjuzeri në fund, nuk e ka sotruar, sumi i shpejt, vrapon Amati, në kohë është Hysena Golli, vën këtesën, ka Strasmiri për balë, dhe realizon. Realizon, shumë nervoz, Hysena Golli me Strasmirin, një shok skuadrë, tek Tirana, deri vjet. Në kohë faul, është Lasu i skuadër, 7 pika shkuar, po edhe topa në tabel, nërko që ullet Perri. Shonë të ashtë në Strazimiri, shpejt e Kjani. Ka dublim, nërko që ka e ndërhyrje, topi ka dalë jashtë, pe ka fundi duket është Janit me këm. Ka dalë jashtë dhe i takon Teutës. Ja dhe njerë, shikoni përsëritjen për ta parë më qartë, sepse ai proteston. Në fakt ka një ndërhyrje nga Lasku. Ajo që ndoshta mendonim që mund ta kishte shtyrë me këmbë, nuk qëndron, nuk ka top të tij me këmbë. Si të qoftë, ndrohet tani Jani në lojë Shahini. Edhe një herë luan me tre lojtarë shtat lart Partizani. Pra tre qendra nëse mund ta themi kështu, edhe pse Gjona del jashtë. Gorea. Në topi ka dalë jashtë dhe i takon Partizanit. Kanë qenë shumë pranë me njëri tjetrin të dy Gorea me Hysena Gollin. Dhe duke sigur nuk janë kuptuar aty. 2 minuta mbeten. Edhe një Gjuzeli. Strazimiri, bukur depërtimi, shumë i shpejtë, nuk ka shnuar. Ka një blok në fund, ndërkohë që Lasku niset vet pasin te Kamati. Gjer jashtë, ndërkohë që për 3 Gjuan Gorea e ka marrë Hamati në tabel. Pas është Wilson, edhe ai për 3. Nuk ka shnuar. Set me shpejtësi tani Strazimiri, faul nga Brown. E korrigjoi pra ishte Brown i gjuajtë pak më parë dhe jo Wilson. Dhe në kohë që është plotësuar numri personaleve në çdoket, do të ketë gjuajtë të tjera Strazimiri. Kohë më pak se 2 minuta. Nga kamera do të shkojë në crown tjetër. Të dëgjojmë stolin e Teut afër koshit. Aty brenda në zonë tek qendrat. Dhe i kërkon me insistim ullë një topin poshtë, pasoni poshtë, pra tek qëndrat. Si dhe qoftë, një diferencë një mirë tani e ka kryuar, është me plus 13, sepse pak më parë kjo diferencë ju lëkun, duke qënë se ullë dherë në 5 pikë, 4-5 pikë, ja dhe e dyta, nuk e shënë të dytën Strazimiri, 38-26, me 12 pikë është diferenca. Shtojnë Brown. Topi tashmë tek Lasku. Lasku i cili në fundë në gjelë jashtë, është Gorea në këtë depërtim. E qonë drejtë fundit. Aty i vë një dorë se nga golli dhe shënon. Ja dhe shkone plus 14 një Teuta. Edhe një Shahini. Strazimiri. Shonë Strazimiri për balë. Brownit. Pason të këgjuzeri.
Ai me harë gjuën, nuk shënon, vetë e mirë Tom Nabel. Dhe gjyqtari thotë ka kosh. Si pas regulores është kosh e regull, diverën të ullet dhe njërë dymë. Ndërhyrjen pak më parë, ndërkoj që një minutë mbetën nga kjo periodë, ka të gjuhet e vërtre. E Goreas, e ka marrë gjona i Tom Nabel. Ka një të ullet cila është të kuotët e sajnë shumë, 20 pikë ka shnuar dhe tani. Oshtë Partizani që në fakt, zakonisht shënon më tepër. Devi me këmë, nga Brown. Edhe njërë toki takon Partizani me 14 sekonda. Brown është një mbrojtës vërtet, një fort, një aftë solid, por dhe një gjuhetës një për 3 pikë. Ja dhe gjuhetë për 3, tani e strazim njërit, vete ka marrë topin të abel. Nërko që futet në cep dhe nëzjerë jasë e Gjizeli. Gjizeli do të shkarkoj më pas Razimiri 8 sekonda, pasit e Kshaini, tiri tenton për 2, sak. Sak Kshaini, shumë racional. Ka gjuajtur 4 herë, ka humbur vetëm një gjuajtje, 3 tjere ka shnuar. Êshtë, ku duhet këtë falë zonë? Ku duhet këtë falë zonë? Shojmë, Brown. Falë nga Strazini. Kërkoj që topin e përplasën në gjysë. Rikëthejmë tashmë pas pushimit. Në 7.5 sekonda që mbeten nga kjo periode 2 sumi takon të utës. Shpejt e Brown. Brown i qëri në fund bën finten. Kops gjuën. Nuk aty se në golin nuk e ka zotruar. Lek në rekosh. Shumë gjithët pra periode 2 të pjesa e parë. Udhejsh me 10 pikë. Një pjesë e parë e fortë e bukur. Rikëthejmë të ndurë armiqë pas këti pushimi. Pjesë e dytë ashtë më mes Partizani dhe Teutës. Është gjysën finale e parë e kupës. Një Final Four pra, një fundjavë dhe cila një është dedikuar kupës. Femrat e meshkuj, organizohet në salën sportive këti borë. Timi Janit, pak më parë shënojt, pra shënojt zëmë dhe pikë në periode në parë, por nuk shënojt në periode në dypë, ndërkoj që tani rikëthejt sërish të këpikët, dhe diferenca është po me 10 pikë, pas e kujtojmë që shënojt edhe Janit, që ka bërë dhe interceptimin, ndërkoj që pason dhe ekstrazin njërë dhe ja këthejnë sërish, pra luan me dy organizator dhe njërë Partizani, ndërkoj e shkurëtër, e ka marrë Shestani dhe njësët për para. Pasit e Kops. Ndërkoj që ka ndërhyrë nga pas, duket nga Gjonaj. Ka një ndërhyrë nga pas, do të gjyqtari, kështu topi takon dhe njërë Teutës. Me 14 sekonde kësë shumë i tyre. Ja dhe njërë, shojmë ndërhyrjen pra, ky është momenti. Ja vje fundore të shmë. Në ka Kops. Janë dy falla brënda një aksioni që ashtë kaktojnë qëndrës Eric Kops. Edhe një Shestani nga Vian Sore. Gaspo. Këtë njerë, Shestani, cili ka pak apsirë, ja të gjithë për tre, e Gorea, se ka ty Senagoli, por sak, këtë njerë, realizohet. Vazhdojnë të shënojë Senagoli, vazhdojnë të korrigjojë gjithë farë skuadra, nuk i shënojnë dhe i lea ty në tabelë, ku aji pa tjetër që dominonë e zotronë tabelë. Nërgoj që kemë një tjere falë në dëvërtime të utën. Është 3 sezonë për parë, ku Teuta arriti për erë të parë në finale, këtëm me Vlasnin. Dhe Vlasnin e fiton të titullin me atë seri finale, është 3-1. Ishte njëra e parë që Teuta rikëthej në finale pas shumë vitesh. Ndërkoj që në të 3 vitet fundit ja ka dalë 2 herë tjetë në finale. Në të shojmë këtë sezonë, si të objektivat i ka të mëdha. Gurea. Në edhe njërë është Lasku. Ja dhe gjuajta me tabele Lasku, vazhdon të realizohet, 16 pik Lasku. Shohem të shumë.
edhe njerë Gjizeri të Lek Ndrejer, bënë fitën dhe Deberton. Me Furaj aty mes dy mbrojtësve mirë, po nuk ka shtuar, dhe që nisë Shestani. E këtu ka faul në mesin e fushës nga Strazi Njëri. Një faul taktikë ti ka ndalur kundër Sumin. Ja dhe njerë. Do të ketë sërish nga Vian Sore, Topi Davudës 20 sekonda mbeten. Shestani. Po që nga Sori kujtojnë që ka dhe pak sekonda. 10 tani, pasit e Kops, i cilin nxjerr jashtë, gjuan gore për 3, nuk ka shnuar, ose në golli merr Topin Abel. Dhe në fund ka një fall, një ndërhyrje tek Duart. Dhe duket, ja shkurë dhe një momentin, mirë, nuk ka qenë në gjuatje, ja ndërhyrje e Strazimirit, shtu që, me qenë se nuk ka qenë në gjuatje, Topi njës dhe njërë nga vija fundore, pra për Teutën. Kops, thejet për 2, sak. Sak me tabel. Gjonaj. Aty poshtë. E ka pasuar. Shestani ka vjetur, për ka dalë jashtë me gjithë top. Që i takon dhe një Partizani. E 14 sekonda. Në do Jani, bën finte. Ja dhe pasit e Gjonaj. Bëjt e shkyrë në një për një të Teuta. 4 sekonda, kjo ka nduar gjuaj Strazimiri. Zotron Sërgjë që në golli, njësët Shestani me Laskun. Laskun qiri pas blokut, futet në zonë, dhe në fund. Ja, sak, kika 18 dhe Laskun. 18, Laskun, shumës më të mirë të Teuta sot. Tencen, dhe kështë bëtë gati Shahini. Për tyrën lojë tek Partizani. Shohim Shestani. Ja dhe Pavli duket ka një mbajtje, thot gjyqtari. Shahini gati për tyrën lojë, ka bërë një pjesë të parë mjaftë të mirë. Ndërsa këtu shikojmë pikërisht këtë mbajtje të Kopës. Natyrisht nuk është e lejushme, sepse ai është postuar nga boshti i tij. Ndërkoj që ndrohet Jani dhe futet Shahini, ja dhe trajneri i Teutës pra Baletic. Ndërkoj njëse Strazimiri. Ja dhe Lek Ndrejaj. Ndërkoj Gjonaj. Vjen gjuhet e ti për 2. Sam, realizon, janë 2 koshari e Partizani që ullin pak diferencën. Me 11 pikë, si do qovë, 50 me 39. Shohet dhe një, Shestani, Goreja. Shumë Gureja i cili kërkojnë diçka nga stoli Partizani dhe gjyqtari vërshëllen në fund. Sepse duket ka një peshim topi, ja shikoni dhe njërë momentin. Tu është pra momentin, kështu që i takon dhe njërë Partizani dhe Teuta me se duket të bëjë gati një ndrim. Brojles do t'hy në loj. Shohim, Strazimiri. Brojles është vërtet interesant pasi jo vetëm që vetër pas e është ashtu i nxituar, po dhe tani donte të hynte në lojë direkt pa i thënë gjyqtarit dhe e ka bërë vetë mbrojtjen e skuadrës së tij hutohej disi, sidoqoftë nuk psuan kosh. Megjithatë, shohim, ja një interceptim. Dhe Gjona shkon drejt fundit, arrin të realizojë për 2. Një diferencë e shumtë në 9 pikë. Ja dhe një momenti ku është rasti, ndërkohë që shohim themi dhe njërë të kësulmi. Është Shestani. Ndërko, Goreja. Edhe njërë, se nga golli. E hapë njërë topin kraun tjetër. Pas i për të Kops, i rëthruar nga 3 vetë me tabel. E nuk ka shnuar. Në vizin e padë për të bukur. Ndërko, Gjuzeli. Nëziton për para. Lek Ndreja i cili Deberton. E hapë të Gjone. Ka mundësi për 3, Gjuan. Jos, po, sakë. Sak, një top që si një vendos në fund futët vetë në kosh. E, bukur kjo, sepse gjuhet i një top që përplas. I mba një fanel, por si të qoftë është Sumi Teutës. Edhe një rysena golli, e ka të një Brojles. Tevin Brojles, arim pasojt e rysena golli. Edhe njërë është Wilson.
Ja dhe gjuhet e ti, sak. Sak, bën gjithmonë impact. Wilson. Në ndeshje me Vllaznin, kujtojmë që pati një dëmtim të lehtë në pjesën e parë dhe nuk u aktivizuar në pjesën e dytë. Një dëmtim në kavilje. Ndërkohë diferenca shkon edhe një herë në 8 pikë. Ja dhe një herë diferenca që ka një faultu. Pra 52 me 44, 4 minuta mbeten nga kjo periudhë e tretë. Edhe një shikojmë momentin e sulmit, është pas gjuetit me të duket një shtyrë aty poshtë në tabelë. Dhe Shestani, cili ka përfunduar jashtë pas një kontakti, pas një të shtyre. Parën e ka shnuar, por Uta ka një përgjigje më të mirë në gjuetit lira. E dyta e Shestani, sakt, 2 nga 2. Kujtojmë që vjet Shestani është aktivizuar me Partizanin. Pra edhe njëherë kalon në 10 plus. Shohim Williams që është futur edhe njëherë në lojë. Pak duke sigur e kanë ndihmuar sot amerikanët Partizanin. Niko Williams duan një me një me Hysena Gollin. Aty poshtë nuk shënon, Shahini merr topin. E nxjerr edhe njëherë tek Lek Ndrejaj. Ndërkohë që në fund për 2 me 2 mendje. Nëse ta gjuan apo jo, ndërkohë që Shaini është bllokuar. Edhe një shumë i Teutës Wilson. Ndërkohë se na golli, thesën e bën bukur dhe realizon. Realizon pikën e ditë 13, Teutë me 18 pikë. Vet gati Janit hyn lojë. Williams shkon drejt fundit. Oh, sa lehtë bllokon. Kob, sa lehtë. Sa pastër. E ka topin tani, mirë po ka dalë jashtë dhe i takon Partizan. Humbe ekuilibrin Kops. Humbe ekuilibrin dhe ka humbur dhe topin. I takon dhe njërë Partizanit. Por që shkoni të përtimin sa të letë e kishtë Williams dhe vetëm me kraun lartë me një kërcim ndoshta jo nga të fuqishmit e ti të Kopës. Mirë po ka blokuar, është mbrojtës vërtet shumë mirë. Tani ndrohet Lek Ndreja dhe është futur Jani për Partizanit. Gjonaj për 3. Nuk shënon. E ka marrë Hysena golli. Ndërkohë që e pason tek Wilson. Ja sa i shpejt. Ju po nxjerr jashtë nuk gjuan vet. Është Stani i cili që gjuan, nuk shënon Hysena golli edhe një herë. Fantastik. Fantastik sa të lehtë ka me kuadër 15 pikëve vet Hysena golli. Mirë po jam kurioz sa pik. Williams. Shahini. Ja dhe Jani tek Gjonaj. Në gol faul. Ka një faul, ka një faul. Pikërisht nga Kops. Pak nervoze replikon aty tek gjyqtari. Ne shohim ndoshta i thot edhe për rastin e pakëmbashëm kur ai humbi ekuilibrin. Si do të qoftë gjuhët e lira tashmë për Gjonën. Pari nuk e ka shtuar. 58 me 44. Pra sa hapë mbyll syt. Nga i diferencë të cilë ullë dheri 4 pikë pak më parë, tani shumë shpetë shkonë plus 14 për të utën. Shkonë dhe dhe dytën. Realizohen Gjonaj 1 nga 2. E ka marrë tani Brojles. Fal, fal nga Shahini. Po është nuk është i vlefshëm, sepse Loja ka ndaluar më parë. Ja dhe njerë. Ky është fallë pra sepse ka shkuar në mëndë në fundës për pjasur ka shtirë. Gjuhet e tjera për Brojles, sepse shpëcuar në personale dhe nga Partizani. Mbi 5 personale gjatë se periode. E shkuar në parën Brojles. Edhe njerë me 14 pikë diferenca. Shohem të dytën. Pra 2 nga 2 Brojles. Juventus shkon dhe një në plus 15. Shumë oscilacione Partizani nga një moment bërë vërtet sulme shumë të qe. Drejtim 15 pik. Mirë po edhe minutat nuk janë shumë. Shon Jani. Jani cili në fund e gjuan vetë për 2. E ka marrë tani Williams. Aty poshtë.
Në fund shtarë ka... E, shojmë ka kërkuar... Ka vërshëllur për Kops, është falli ti nësa duket. Është falli Kops. Ja, dhe një shqiponi, sepse aty janë edhe... Po, e vërtet. Ka shkuar në kundërkohë, ka kërcyer si për ti. Ndërkohë që është edhe... Ishte dhe ju se në gollë aty poshu që... Da edhe me ndoha mund të ishte edhe një falli ti. Por... është Kops dhe... Pak rezikon pak. Ja dhe dyta Williams. Sho, Wilson. Boles. Boles do të luaj një me një. Kështu bën, mirë pra ka umbër topin. Oh, e ka umbër dhe Williams. Findja, bogër pasi Boles. Mjaft mirë sepse bëri pasi drejt i sëra gollit, i cili ka kaluar tani në kuotën e shtë. Që Gjyzeri... Gjyzeri do të ndroj Williams. Ka ullet Williams, atë që ndoshtë atë thashtë pasë më parë, është shpejt, si të qofë, nuk mund të ndjerim një konkluzion për afrimit e Partizanit që tani, sepse shumë shpejt, është vetëm ndeshja e parë, dhe është janë këto dy etaj, këto tre etaj që kanë ardhur vetëm prej pak ditësh. Vetëm prej një jave. Ndaj dhe në një javë lojtarët që vinë më një herë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë pak vështirësi për të gjitha ndryshimet, orarin e tjerë. Është pak e vështirë në fakt. Por do të shohim se si do të ambientohen gjatë fazës së dytë. Dhe kujtojmë që pas 8 ditësh këto dy skuadra do të luajnë sërish bashkë kampionat. Ja pasi është bllokuar me këmbë nga Shistari. Pra për ballën në Tiranë, në Pallatin e Sportit Aslan Rusi. Në javën e parë të fazës së dytë, Partizani shpritet se të Ballkotës. Në kohë që sërish merret pushim, deri diku Partizani që ka shnuar më pak, nuk e ka mbajtur dot ritmin. Le të dëgjojmë pak stolin e tyre. Në fakt gjati ka kritikuar të tijet. Ka pak lëvizje pa top, i thot. Shohim dashmë fundin e periudhës së tretë. Pasi njëri, shpejt tek Gjonaj. Ato që është edhe një Gjyzeli kërkon lek ndrejaj. Jani. Jani që kërkon atësir, e ka Gjonaj, gjuën. Për tre sak. Për tre sak. Dhe Gjonaj vazhdojnë. Vazhdojnë që tjetë prezent në këtë ndeshit gjatë gjithë kohës me pik, me topa në tabel. Shohet Wilson i kontrolon sekondat dhe do t'i djegi vetë të gjitha. Ka tani 8, ndërkohë që dëpërtoj Shestani hape dhe një Wilson i cili tenton për 3, nuk shënon. Aty poshë është Broiles për 2, asaj. Asaj nuk shënon. Në këtë diferencë të Teutës me plus një mërë u vure në fundit. Ashtu dhe Teuta këtë vit. Shumë ndërvërtimin, i shpet me shumë kurajo. Kurajo nuk i mungon lek ndrejt. Dhe i e ka quar drejt fundit vetë të ashtu, si që dhja i shpet dhe me kërcim të fort. Dhe ka realizuar duke të ullur tani në 9 pik. Pra shumë pas vive për të përfunduar idenë për një skuadër që merë pjesë në Ligën Balkanike, ku arin të luaj mbi 20, mbi 50 ndeshe për një sezon. Ja dhe këtë departim, e nuk e ka quar drejt fundit, Strasimir ka menduar të pasoj. Si do qoftë, të ka dalë jashtë dhe i takon Teutës. I takon Teutës. Ka dalë për parë me pressing tani Partizani. Nga marrë Shestani. Pra Teuta do të ketë në fundë sezonit rreth 26-27 ndeshje këtë sezon. Të luajtura. Shohen tashmë. Ja të tove dhe poshtë e Krysena Golli. Që realizon pikën e ditën 19. Vazhdo me formën e mirë Sena Golli. Pa vete që trajneri e një mirë sepse ka padur edhe tek bashkimi Prizrenit. Dhe lë në minutat më decisive, e lë shumë minuta në lojë. Ndoshta kjo dhe i kushtoj pak ish trajnerit të Teutës. Dhe që ditë që shimë se si në fazën e parë aktivizonte gjysmën e këtyre minutave.
ndërkohë që do të ketë tani gjuhët e tjera për Lekëndrejën. Parën e ka shkuar. Diferenca me 10 pikë. 64 me 54. Ndërkohë edhe të dytën. Realizon. Realizon. U diferenca edhe njëherë në 9 pikë. Si do të qoftë fizikisht Partizani është mirë dhe tregon që është stabil fizikisht në të katërt periodat. Shohim Broiles. Broiles, ja dhe këtesa, për dy nuk ka shnuar. Lëvizit i ka të bukra, vërtet që duron spektakin me atë të qëfar bën me topin. Edhe i duhet kujtoj diçka që dhe i vjen direkt nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, e ndeshjet e parë në Europë këto. Ndryshon basketbolli i Europës me atë të Amerikës. Ja dhe gjuajtja, nuk arrin të realizoj Gjonaj. Ndërkohë që Brown tek Teuta është 27 vjeç dhe ka shumë vite që luan Europë, Kosovë, Bosnjë e tjerë. Shohim Wilson. Broiles nuk shënon. Ja dhe Kops ka vite pra që tani po luan Europë dhe është për 7 mjaft mirë. Ndërkohë Bukur pasi i lekë Reajt. Ka faul. Ka faul dhe Gjonaj. Një pasim. Një pasim ja të mirë Lek Mrej, lasë këta një do të bëjnë një zërëndësim, do të ullet Broiles. Ja dhe jenë shojmë rastin dhe fallin, fallin e ka shëtuar vetë Tevin Broiles. Shojmë gjëhet e pare Gjonajt. Nuk qenon, shumë e çuditshme kjo përqindje sot e Partizanit nga vija gjithë e gjira. Është shumë e çuditshme. Mund të jenë 9-50% ndoshta. Ja dhe e dyta. Realizon 1 nga 2. Dhe diferenca shtullur tani në 8 pikë, 64 me 56. Wilson. Shohim Wilson. Oh, çfarë bën ai? Dy vet i kalon. Dhe në fund shënon vetë, çfarë elegancë, çfarë tribimi, çfarë shpejtësie nga Wilson. Vallëzona Bigut. Shikoni edhe një herë sekond pas sekondi se çfarë ndeshjes. Ka diferenca është me 10.66 në 56. Do të rikas trazi një. Gjonaj. Edhe një shërbëllimi është i mirë, lek në rejaj. Dhe ko pasin tek Jani që mërë përshim për tre. Nuk shënon. E ka marrë shëna golli. Arriti që është sot dominues i madh i tabelës Wilson. Wilson e cili luan me kundërshtarin e tij, ja dhe një ashtu si pak më parë, një po nuk ka shnuar, Jani ka marrë topin tabelë. Ndërkohë nisi strazi i Jani. Pindja, devërtimi lek drejt, pasin bukur, aty poshtë Sak Gjuzeli realizon. Ulë diferencën me 8 pikë. Edhe një, Shestani. Topin dhe Klasku. Shohen Klasku, qëri kërkom të pasojnë që ndër bugur kombinimi. Si gjithmon, u sëra golli Kopes. Sepse shej që mbrojësin Kopes e kishtë nga përpara, i pasojnë u sëra golli, ta i me harkja hedhe aty pikërish po shkoshit dhe Kopes realizot duke quar dhe njërë në plus 10. Ndërkohë Razinin dhe Kjani, Gjuzeli. Si ishtë lekë ndrejaj. Ja dhe gjuaj dhe tashmaj Gjonajt. Nuk e shumë për tre. Iset, të dhe një Wilson. Edhe që nuk ka kundështarë për bal, po pret që të afrojë dhe pjesët i dhe skuadrës. Pason të Kljasku. Kljasku të kjusena goli. Ndërkohë dhe njërë dhe Kopes. Kopes për bal Gjonajt. Këthehet, lëvizja, findja shë bukur. Aty është kjusena goli. Që mërë tomë nda bejtë dhe do të këtë dy gjëhet e tjura. Ja dhe një momenti e fort është gjëhetja e Kopesit dhe shkojnë e duar dhe se nga golli. Të dy janë shumë shtatë qartë. Kjo është ajo që Teuta përshkruzon mjaft një në shdo ndeshje.
në çdo ndeshje të kampionatit kemi parë apo të Ballkan Ligës, sepse janë të dy qendra mbi 2-5, mbi 2-6. Dhe kanë nisur të kombinojnë mjaft mirë diku le të themi pas javës së dytë apo javës së tretë kampionatit. Dalin të dy në çdo ndeshje me double double, pikë dhe topa në tabelë. Shon Wilson. Ja dhe gjuhet ti për 3. E pak e depruar kjo sepse jo fort i vendosur mirë. Gjuzeli tek Strazi mirë. Edhe një tek Gjonaj. Depërtimi Gjonaj. Pasin tek Gjuzeli, po ka një prekin nga mbrojtja. Replikojnë pak nga Stori të Utës. Ja dhe një, ja për sërita, ja për sëritja. Ti së vërtetës nuk duket një prekin e mbrojtjes. Nga kjo për sëritje si do qoftë. E ka tani Gjonaj. Trazimini. Gjuzeri, o, oh, elegant. Mirë po ka blok nga Kopës, e ka dhe njërë topin. Aty poshtë, ja ka vjetur Wilson. Ja ka vjetur Wilson. Ndërkosh e Stani, pasin të Klasku. Dhe nuk shënon, po është Hysena Goli. është Hysena Goli. 21 pikve, ja dhe i gjuajt e për tre me njërë Gjuzerit. 7. Bëhet gati dhe Peri tek Partizani. Më dhe nuk nëzitohen, luajnë me kohën tani, sepse janë dhe 4 minuta dhe diferenca është më e mirë se pak më parësh me 12 pikë. Lasku blokohet nga Gjuzeli. Më dhe Gjuzeli për para, shpejt ekstrazin njëri, i cili shetë drejt zonës. Më dhe që pason të Gjona i futë drejt fundit, ka e ndërhyrje të këtë jashtë, i të kanë një Partizanit. Më dhe që Kodës kërkon një top të devjuar me këmë. Si të qofë ka ndrime, ullet Strazimiri, ullet Gjuzeli, në lojë Shperi edhe Shahinin. Ja dhe njerë ne pam këtu dhe njerë të përsëritur rasin, dhe do që do të rëkëthejmë tani nga via fundore është për Partizani me 17 sekonda kësullë. Shohen Peri, Jay Peri. Ja dhe gjuhet e ti, sak, realizon, realizon, pak minuta kanë padur sot. Si ndeshje e parë, si do qoftë me 10 pikë diferencë. Shohem Wilson. Ndërkohë që e ka marrë tani Lasku, spostohet poshtë Kopës, e ka Shestani. Wilson, bloku i Sena Gollit. E nxjerr një tek Shestani. Ja depërtimi i Shkodranit në fund. Poshin nuk është vlefshëm për gjyqtarin, sepse faulli është shkaktuar më parë tek Shestani. Kështu që ja dhe njerë, ja momenti përsëritur. Duhet nga kjo përplasje e Perrit është faulli tek Shestani, kështu që topi nis nga via fundore. Si dhe qoftë, ka marrë dhe Shestani sot minuta shumë të mira dhe ka dhenë minuta të mira në fush. Ate që përmë dhe pak më parë edhe në ndeshjen me Vllaznin bërë një loj mjaft mirë. Para pak ditësh pra të dielën. Do e ka topin. Deberton. E nxjerr jashtë, aty është Lasku për 3. Sak Lasku. Sak Lasku. Dhe tani kjo është gërë e bukur tek Teuta dhe Sena Golli. Shumë të huajnë parket, mirë po jashtë. Nga dhe gjuajt e Shahinit. Nuk ka shnuar, e ka marrë Wilson. 21 pik Lasku, 21 pik i Sena Golli. Nërko që Wilson është me 11 pik. Pjesa tjetër është me më pak se 10 pik pra, tek Teuta. Lasku. Ja dhe gjuajt e ti për 2. 23 pik Lasku. 23 pik sot. Pra, ka shkuar në 15 plus të uta, tani më pak se 3 minuta lojë, 75 për 60. Ja dhe gjojt e Perit, sak. Dy koshë nga poj një pozicion. Më pak se 3 minuta lojë, nërkoj që do të kemi sërish ndrime nga 2 akrat. Për këtë fundeshje, faul, faul nga Shahini. Ndërkohë Hamati do të futet në lojë. Ulet Hysena Golli. Tani që diferenca është pra me 13 pikë, ulet. Gjithmonë duke menduar që do të ketë pra ndeshje edhe nesër dhe natyrisht që për sa mund të quhet shlodhe për këto 3 minuta që mbeten e ulet Hysena Golli, e mbyll pra me 21 pikë.
Dhe në pas do të mësojmë nga statistikat dhe sa janë reboundet e ti. Por shënuesi më njëherë duket është lashur me 23 pikë sot. Jani. Ja, depërtimi i tij dhe në fund topi ka dalë jashtë. Asperi nuk shënon, por ka faull. Ka faull dhe do të ketë dy gjëra të tjera. Kështu 2 minuta mbeten tani saktësisht në kronometër. Shumë nëse ullë sërish diferencen. Realizon pra Peri me 12 pikë diferenca. Ja dhe dyta. Nuk e shënon të dytën. Në ka mërë Hamati, topin të bëjë, nisit Wilson, shpejt pasin të Klasku. Ndërkohë që në fund ka një blokim dhe shfutur Pashaj në lojë prapë Partizan. Topi që ka dalë jashtë, takon Partizanit. Duke të kërkon pushim tani Baletic. Trajneri Daudës kërkon pushim. Avantazh për të mos qenë i qetë deri në fund, kështu që ai kujdeset. Shohim tani Pashaj. Jani, 6 sekonda. Ka dhe gjuajtje Janit. Aty lufton Beri aty poshtë. Peri. Ka faull nga Hamati. Ja dhe një momenti pra i fallit, ndërkohë që do të kemi një ndrim tjetër Strazimir duke do të kthehet në lojë tek Partizani. Shohim tani gjithë gjërat të Perit, 1 minutë 26 sekonda vetëm nga fundi. Më pas u kujtohet ndryer miq që në orën 19 do të jetë gjysmëfinali e dytë e meshkujve mes Tiranës dhe Goga Basket. Dhe është, nëse mund ta marrim nga renditja e kampionatit, e fazës së parë, Goga është skuadra vend të parë dhe Tirana vendi të katërt. Tëm që Tirana eliminoi në çerfinale Kanzën. Më të lehtë, patjetër ka patur edhe Goga, edhe Partizani. Në çerk finale kanë patur skuadra të kategorisë së dytë. Nësa Teuta u përballë me Vllaznin. Dhe Tirana pra si shtam me Kanzën. Kanza është një skuadër e cila po përforcohet në çdo merkato, aktualisht ka tre lojtarë amerikan në gjirin e saj. Ja dhe gjuhet e Strazimirit për tre, realizon. Realizon. E ullë diferencën tash për 50 sekonda. Mbetën nga fundi. 75 me 68. Ndërkohë që është Wilson. Djegin sekonda sa të mundën. Me 7 pikë diferenca. Ndërkohë që ka marrë tani Gjone. Niset për para, Strazi një. Pasin kraun tjetër. Jani, pasin tek Peri me këtë zhytje. Ja për shfarë i mungon dhe kësaj ndeshje. Një zhytje t'ilë spektakulare. Ka ullë diferenca në 5 pik. Fal, fal nga Strazi një. Si të qofë shumë fair play mes e dyve. Të dy bashkë kanë qenë shok skuadrë vjetë. Tek Tirana. Ndërkohë që ende nuk është përcuar numër personale, kështu që topi nisë nga via nësore. 20 sekonda. Lasku, fesa e bukur, shpejt në të majtën. Gjona ka marrë topin. Niset për para, ndërkohë që dëmërtojnë Lek Ndreja, në fund me ta bejt sak, jasë si erdi ndeshe, 9 sekonda, vetëm 3 pik. Vetëm 3 pik është diferenca. Ndërkohë, ka dalë jashtë. Ka dalë jashtë, Wilson, topi takon Partizani, dhe që bishme 6.3 sekonda. Partizani kërkon pushim. O, çfarë ndeshje kjo. Çfarë ndeshje kjo, sa surprizë që e kanë sjellë ndeshjen deri në 3 pik nga plus 15 rreth 2 minuta më parë. Tani diferenca është me 3 pik. Aksion pas aksioni e ulën deri në 3 pik. Shuti që dyre, shansi i fundit. Shansi i fundit. Po bërë ka Jani. Në kohë që dhe për tonë. O, e ka humbur topin. E ka humbur topin. E ka humbur topin. E ka humbur topin. Finale, në finale është Teuta.
e Partizanit nuk arritën dot të gjenin një lojtar që dëgjuan për 3 pikë, që të kishte mundësi të barazonte dhe këtë ndeshje ta çonte në shtesë. Një pasim i ka buar aty brenda në zonë dhe kështu Teuta me një mbrojtje të mirë bllokon këtë pasim, e vjet topin dhe kështu digjen sekondet e fundit duke fituar këtë ndeshje 75-72, duke shkuar në finale në ditën e nesërme, e cila është në orën 19 për meshkuj, në orën 16 për femra, por patjetër